Shtëpia e Big Brother Kosova u trondit sot nga një debat I fortë mes Albës dhe Bias, që nisi nga një koment I vogël dhe përfundoi duke ndezur gjithë atmosferën. Tensionet mes tyre kanë kohë që vlonin, por mbrëmja e sotme I nxori të gjitha në sipërfaqe. Bia, e cila njihet për temperamentin e saj të drejtë për drejtë, nuk e përmbajti as pak irritimin kur Alba e provokoi me një koment ironik. Banorët menduan se gjithçka do të mbyllej me batuta, por situata ndryshoi brenda pak sekondave. Bia u ngrit në këmbë dhe, pa dorashka, I tha Albës, nuk e rruj fare për ty. Toni në shtëpi u rëndua menjëherë. Alba ju afrua, duke kërkuar sqarim dhe duke I ngritur zërin. Gjë që vetëm e shtoi edhe më shumë tensionin mes tyre. Momenti u përshkallëzua shpejt dhe Bia, e revoltuar, bëri një gjest të ashpër ndaj saj, duke e shtyr lehtë me dorë në fytyrë, mjaftueshëm për ta ndezur gjithë shtëpinë në alarm. Menjëherë banorët u hodhen mes tyre, duke I ndarë dhe duke u përpjekur t'i qetësonin të dyja. Disa thërrisnin që të ndalnin, disa përpiqeshin t'i largonin nga njëra tjetra, ndërsa të tjerët mbeten të shokuar nga ritmi me të cilin shpërtheu situata. Pas ndërhyrjes së banorëve, produksioni dha paralajmërime, ndërsa Alba dhe Bia u larguan në qoshe të ndryshme të shtëpisë, ende duke vluar nga nervat. Të gjithë të tjerët nisën menjëherë analizat, diskutimet dhe thashethemet që pritej të mbushnin gjithë natën. Pa dyshim, ky është momenti më I nxehtë I ditëve të fundit, dhe fansat tashmë po shpërthejnë me komente, duke pritur nëse dy vajzat do të ndërmarrin hapin për të sqaruar apo drama sapo ka filluar. Dolce dhe banori më I bukur I Grande Fratellos po kthehen në çiftin më të adhuruar nga e gjithë Italia. Në shtëpi, atmosfera ndryshon sapo ata të dy afrohen. Dolce, me bukurinë e saj të qetë, me buzëqeshjen që gjithmonë duket sikur flet para se të flas ajo vetë, hyn në dhomën e gjumit dhe gjen atë të shtrirë me një shikim të përmallshëm. Nuk ka nevojë të thot asgjë, sytë e tij flasin më shumë se çdo fjalë. Ai e shikon me një shkëlqim që nuk I fshihet askujt. Sytë I ndriçojnë sikur çdo herë që Dolce shfaqet, botës I shtohet drita. Në atë moment, ai duket më I dashuruar se kurrë. Koka e tij kthehet menjëherë drejt saj, sikur të ishte duke e pritur. Sikur gjithçka brenda tij merr frym vetëm kur ajo afrohet. Dolce, e qeshur, e qetë, e sigurt, ulet pranë tij në krevat. Ata flasin me zë të ulët, ngadalë, me një intimitet që nuk ka nevojë për prekje, mjafton mënyra si e shikojnë njëri tjetrin. Të gjithë banorët rreth tyre I shikojnë dhe kuptojnë që po lind diçka e fortë. Në shtëpi përhapet një atmosferë që askush se kontrollon më. Është atmosfera e dy njerëzve që rezonojnë me të njëjtën energji. Në rrjet, komentet shpërthejnë, duken si Shakira dhe piquet të Grande Fratellos. Sytë e tij flasin, ky djalë është I humbur pas Dolces. Këta të dy po shkëlqejnë më shumë se të gjithë shtëpia bashkë. Sa herë që ata komunikojnë, kamerat fokusohen automatikisht aty. Jo sepse duhet, por sepse publiku nuk heq dot sytë. Banori I bukur nuk e fsheh më, ai ndriçon kur e sheh, fytyra I hapet, zëri I zbutet. Duket më I dashuruar se kurrë, thuajse zemra po I del nga kraharori sa herë që Dolce I flet. Dolce tun flokët, qesh, e shikon drejt në sy, dhe në atë moment ai humbet fare. Nuk ka spektakël më të madh. Nuk ka çift më magnetik. Duket sikur universi I tyre është ndërtuar vetëm për dy njerëz, një vajzë që shkëlqen natyrshëm dhe një djalë që ka gjetur te ajo atë që nuk e ka gjetur askund tjetër. Në Grande Fratello, të gjithë e thonë të njëjtën gjë. Ky është çifti më I bukur I se. Benita ndez gjithë shtëpinë, kam nevojë për një mashkull të fortë. Dhe shpërthen në kërcim, atmosfera në shtëpinë e Big Brotherit ndryshoi krejt papritur sapo Benita u shfaq me vetbesimin e saj të njohur, vetëm me recipeta dhe një buzëqeshje sfiduese që dukej sikur I thoshte të gjithëve, mbani syt këtu, shoh sapo filloi. Ajo doli nga dhoma e gjumit duke përplasur flokët pas shpine, ndërsa banorët mbetën një moment në heshtje, pa e kuptuar nëse ajo po kërkonte vëmendje apo thjesht po sillte energjinë e saj të zakonshme të çmendur. Por Benita nuk pret asnjë sekond, ajo ulet në divan, ngritet sërish dhe thot me një ton plot vetbesim. Seriozisht, më duhet një mashkull I fortë këtu brenda. Që t'i mbaj ritmin mua. Banorët shpërthejnë në të qeshura, disa të skuqur, disa të hutuar, por ajo nuk ndalet. Muzika fillon lehtë nga altoparlantët dhe Benita, pa e humbur asnjë beat, nis të kërcej nëpër sallon, duke kaluar nga një cep në tjetrin, sikur shtëpia të ishte skena e saj personale. Ajo rrëshet në dysheme me lëvizje të buta. Ngrihet papritur dhe bën një rrotullim që I lë banorët pa tekst. Disa e shikojnë me admirim, të tjerë me habi, por të gjithë me sytë tek ajo.
Kamera nuk largohet asnjë sekond, energjia e Benitës shpërthen aq shumë, sa edhe ata banorë që zakonisht janë të qetë nisin të tundin kokën në ritëm. Edhe komentet mes tyre nuk mungojnë, po kjo nuk lodhet kurrë. Benita sot ka marrë flak fare. Ndërkohë, vetë ajo qesh, vallëzon, tallet dhe duket sikur e shijon çdo minutë të vëmendjes që merr. Në një moment ajo afrohet te kamera, bën një shaka të vogël dhe I hedh edhe një herë vallën gjithë shtëpisë, pavarësisht çfarë ndodh rreth saj. Një gjë është e sigurt, Benita di ta mbajë shtëpinë gjallë. Me vetbesimin, energjinë e saj të çmendur dhe dëshirën për shoh, ajo përsëri arrin të jetë tema kryesore e ditës.